teksa shumë deputet të opozitës kanë kërkuar prezencën e kryeministrit Edi Rama në kuvendin e sotme, teksa po diskutohen ndryshimet e kodit zgjedhor. Shefi i qeverisë ka të tjera plane në agjendën e tij. Ditën e sotme Rama ka lënë pas çështjet politike të vendit dhe ndodhet në Paris ku presidenti Emmanuel Macron mbajti një samit në kuadër të lojrave olimpike. Liderët pjesëmarrës në këtë samit shpalosën planet që të investojnë miliarda euro për të financuar iniciativat sportive që të përshpejtojnë zhvillimin e qëndrueshëm. Është absolutisht thelbësore sinergjia e veprimeve tona dhe gjithçka që mund të bëjmë së bashku me lëvizjen sportive. Ju falenderoj për mobilizimin tuaj. Lojrat olimpike janë një mënyrë për të nxjerrë në pa atë që duhet që të bëjmë dhe për të nisur iniciativa të reja. Fal të gjitha donacioneve që janë mobilizuar për zhvillimin e Afrikës, Amerikës Latine dhe paqësorit. Ju falenderoj për angazhimin tuaj të përditshëm në këtë drejtim, tha Macron. Liderët pjesëmarrës në këtë samit shpalosën planet që të investojnë miliarda euro për të financuar iniciativat sportive që do të përshpejtonin zhvillimin e qëndrueshëm. Një koalicion i bankave u zotua që të investojë 10 miliardë euro në mbar botën në infrastruktura të ndryshme sportive deri në vitin 2030. Agjencia franceze e zhvillimit do të investojë 500 milion euro në këtë drejtim. Samiti ishte një mundësi për të tërhequr vëmendjen e liderëve botëror në përpjekjet ndaj racizmit, diskriminimit racor në sporte, si dhe ndaj gjuhës së urrejtjes dhe ksenofobisë. Lojrat olimpike në Paris do të vijojnë deri më datë 11 gusht.